Kandidati i koalicionit PDK Aka Nisma për kryeminist Ramush Haradinaj britoqart se do të punoj drejt integrimit euroatlantik për liberalizimin e vizave. Zgjidhjen e çështjes së demarkacionit me Malin e Zi, siç tha pa i falur tokas kujt, si dhe foli për formimin e ushtrisë. Dei kur, na du të me leju që Kosova jonë venyn, atë dhe vyn, me mbet pengin ai kuj, me na mbet ushtria peng, për shambull, e pa formume. Kush na nje, njohim, kush na mohon, po se njohim asna, let vedisohen gjithë. Kush ka interesa, qfa do natyre me Kosovën, duhet me qenër që për shtetë, se s'munët ndryshe, s'muj me falë më tokë ti veni. Oshte drejt e jona, me rujt këte që e kem. Po, ne duhet shpejt me pru liberalizimin e viza. Për këtë arsye, pa i falë tokë askuj, duhet me vepru me urgjens, me vendos marrëdhëniet, me gjithësit, çfarë do, drejtimi qofshin, edhe me zgjedhjet e markacionit. U zotua po ashtu se si kryeministër i vendi do të zgjidhet të gjithë çështjet me të gjithë ulur bashkë në një tavolinë, pasi që, siç tha, nuk ka më të punohet prapa perdeve. Kjo tavolinë, që është sot edhe qeveria ka me qenë kështu. Pra, vendimet kanë më marrë në konsult, nëse flasim për ekonominë, për gjithësi, krejt aktert. Gjithë kanë me qenë për me diskutu që ka kërkohet për politika qeverisë dhe për atë që ka me ndohë do t'jenë në tavolinë. Une i kom hy me besh kësaj pune, me besh në kuptimin, kom dhonë besh dikur që nëse e lypat dheu, desh. Une e di se moralizojnë plot sot me vendimin që kom marë, po nëse është një interes të atë dheu, zdo vendim dhe ta marë. Pra, jo sot, po dhe në tarven, e vlerësoj këtë vendim në interes të atë dheu. Kemi lidhë fatin tonë bashkë me vedije për fatin e venit. Kush janë tjertë që na kritikojnë ose që na moralizojnë. Ju i njeni ma mirë se unë s'kom që kam ju thonë, po besoni nuk janë zotë. As një vendim që ka pesh për këtë ven, as me e marë, as me e zbatu. Atë ditë që ja nisim punës, që të herë mujë me thonë, bacu kry, se punë të Kosovë s'kanë me u kry. Ndërsa partneri në koalicion, njëherë është kryetari i PDK-s Kadri Veseli, shpreu bindjen se do të shënojnë fitore në zgjedhje. Koalicionin e madh me AK-n dhe Nismën e quajti pro-evropian, që nuk drejtohet kundër askujt. Ne duhet lëvizje me hapa dhe me të vendose për para në integrimin e vendit tonë drejt bashkimit e evropian, si vend i pavarë dhe sevran. Vendimarja e pare për bashkët e ne, si partner koalicioni, duhet të jetë zbashku me partnerët. Transformimi forcës sigurisë Kosovës në ushtrin e arshme të Kosovës, bashkë do të jemi, edhe me datën 11 qershor, kur do ta kemi një nga fitoret më të mëdha të Kosovës. Fitoren e fillimit të ri, fitoren për Kosovën, për qytetarët e Kosovës dhe kundër askujt, por për gjithë, për arsye se nga data 12 qershor, ne do ta orientohemi që të marrim përgjegjësi tona. Duke folur për investimet e huaja që si që thaja në nivelin më të ullët, kryetari PDK-s Veseli e quajti qeverin e kaluar si të paguximshme për të marrë vendime dhe për t'i zbatuar ato. Koalicioni Lidhja Demokratike e Kosovës, Alianca Kosova e Re, flasin shumë për investimet e huaja. Me dëshirat e tyre, sigur se do t'vije një magjistar dhe me shkop magjik, do t'i kryu krejt përgjithsit. Dhe një të në ku, ka me regulu edhe ekonominë. Në sfidën cilën do të kemi me 11 qershor, pyetja cila do të shtrohet është kjo, kush do të udhëheqë Kosovën? Janë dy alternativa cilat janë konkurente me mua dhe Ramushin. Është alternativa, opcioni, e cili është i dëshmuar se nuk merë kur vendime, ka dëshirë vetëm të shijoj frutët cilat i kryon dikush. Dhe kemi alternativen tjetër, e cila nuk e një Kosovën, e cila dëshëron të arënoj Kosovën, cilën e keme arritur me shumë mund dhe sakrifica. Këto deklarata, kandidati për kryeministër, njëherë është kryetari AK-s Ramush Haradinaj dhe kryetari PDK-s Kadri Veseli, i bën në bashkë bisedime si përmarës dhe qytetarë në Rahovec. Se punë të Kosovës kanë me u kry.